ardhja e Gjibrilit që t'ja mëson muslimanëve fe. Edhe kjo është një ndodhi shumë interesante. Edhe kjo ndodhi tregon Omer ibn Khattab radhiyallahu anhu, edhe kjo hadith është sahih në Imam Buhari sahih në Muslim. Thot Omer ibn Khattab radhiyallahu anhu një ditë ndërsa rrinë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam u shfaq njëri me rroba fort të bardha, me flok fort të zeza, tek i cili nuk vërejeshin shenjat e udhëtimit. E tash kjo na bën neve vezvese. Teshët e bardha, a nuk e njofim, a nuk ka shenja udhëtimit, domthonë me koni i venit që ka vesh teshat e lame dhe ka dalë, duhet me njoft. Po këtë se njofim, ma si se njofim dhe është pjasht. E me konë që është pjasht, është dasht me konë i plunost. Edhe kur të eshesh gjatë kohë, po shemo, për para, si do mos të kanëci me kali, me deve, do të i huj, a i hekurost. I huj, a flok të lame, edhe, që kjo është ma veti. Te i cili nuk vërej e shenjë udhëtimi dhe asë kush nga ne nuk e një. Ullë pranë të dërguari sallallahu aleyhi wasallam duke i ngjitur gjunjt e ti me gjunjt e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe duke i vendosur duart mbi kofshët e tija, pastaj i tha. Do thotë, ju afru shumë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam që i ngjitën gjunjt me gjunjt edhe i vënë duart te kofshët e tij. Do thotë, seriozitet. Edhe kjo është edukat islame. Hoxha kur të folet shifën syf. Jo në telefon me ne. Jo më mështet edhe më kot. Në sy. Gjibril a.s. erdh edhe ullë përbalë pejgamberit së Allah. Afër, i në gjitë në gjëjtë. Njëri me tjetër. E i tha, e para pyetja. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të rego për islamin. A të mbirë një andit islam. Të rego që është islamin. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i tha, el islamu en feshhedu en la ilaha illallah, o anë Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Para është të thush shahadetin. Eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu anë Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të denjë përveç Allah dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dërguar i Allah. E para. E dyta, e në të qim e salat të falisht namazin. E treta, e në të të zekat të ajab zekatin. E katërta, të sumë Ramadan, të ajo është Ramadan. Dhe pesta, në të hijgje vejti Allahi, me një së dhajnë i se bja. Në bënë haqin, aj që ka mundësi. Dini këta peshtilat e islamit, shadetit, namazit, zëqati, agjerimi, haqin. Ky që e pyti, tha sadakt, dëvërtetën e the, ashtu ashtu, thët Omeri, radion, u habitëm, edhe pyt, edhe e vërtetëm. Ta shkull pyt një ju, mu me pyt, jo më pëtëni se nuk dini. Edhe unë këtë ju përgjigjem se nuk thoni ju mire ki, në valla. Se të së din, se nuk thoti mire ki. Ande tha Omeri, radhjallahu anhu, edhe e pyt, edhe ja vërteton. Of, na njerë kishim qudin e parë se aj erdi, i huj e jekuros, i huj e flokrejhur. Ta është plus, thot, edhe e pyt, edhe ja vërteton. A, kjo neve në ashtoj edhe ma tepër, do thot, atë shqecimin tonë. Pas të e thot vazhdoj dhe i tha, ah, birë një anil iman, më të rego që është imani. E për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam, tha, al imanu en të umin e billahi, wa melaiketihi, wa kutubihi, wa rasulihi, wa ljomi l'akhiri, wa bil qaderi khiri, wa shëri min Allahi ta'ala. Tha, iman është besosh Allahun, se eksiston. Dhe se aj ka kryuar gjëgjë, dhe se vetëm aj mërëtën adhurim. Dhe se aj ka emët dhe cisit e tia të plota dhe të bukurë. Kjo është kuptimit besosh Allahun. Jo vetëm besosh Allahun, dhe se Allahu ekziston, se Allahu ka krijuar çdo gjë, se Allahu ka emët e bukur dhe cisit e larta, dhe se Allahu është i vetmi që merret në adhurim. Kjo është kuptimi i imanit. Se të besosh në melaqet, se melaqet janë të krijuara nga nuri, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe se ato kanë detyra të ndryshme, për tyra është Gjibrili alajhissalam që ka detyrë me sill shpalljen deri në shpallën e fundit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që ka treguar.
Mikaeli që ka për detyrë kujdesin për furnizimin e njerëzve, Israfili që ka detyrën dhe obligimin e fundit të kësaj bote dhe fillimin e jetës e përhershme të ahiretit. Mira buris, me ndodh kiametja dhe me ndodh lingjaga. Dhe me lagjet tjera, që janë kiramen katibin, ato që merë me gjistimin e punëve tona, me lagjet që ecin para dhe mbrapa neve që na majmë balansin, na ruin për të këqijave, e kështu me lagjet. Plot. Me lagjet ka plot, me miliona, miliarda. Se çdo ditë, ta 70.000 melaqe bëjnë të vaf në dhe thët në qabën që është në qilë për melaqet edhe më nuk thehen pra, gjdo dytë të 70.000 miliarda, plët. Kjo është besimi në melaqet. Livat e ti i dhimi në livat e shpalluna pejgamberve të Zotit, duke fillu që nga Teurati që është shpallë Musa a.s. Zeburi Davud a.s., Injili Isa a.s., dhe Kurani Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe fletushkave të tjera, pejgamberve të tjerë. Ama si libra këto janë të njohura. Kurani është libri që na kemi parandesh, dhe alhamdulillah kemi hafëzllar Kuranit të shumë, kemi kopjet të Kuranit të shumë. Dhe këto libra, Teurati, Zeburi dhe Injili, sot i kanë përmbledh bashkë në atë që quhet Bibël. Se Biblia përbëhet prej Teurati që quhet në gjuhën e fesë krishtere dhjata e vjetër, ose beslidhja e vjetër, Teurati, edhe dhjata e re ose beslidhja e re që quhet Injili. Ose kanë ata Tora dhe Ungjëlli, gjuhën e fesë të krishtere për pas. Edhe Zeburi i Davud, edhe e quhet psalmet. Psalmet e Davidit. Ashtu e qënë ata. E këto janë livët që ka shpallë Allahu Dhul Gjelal. Normalisht, livët e më parëshën, Allahu s'ka garantu një rujt ato. Andaj, mas dekës pejgamberve, trashëgimtarët e tyre kanë ndërhy mrena tekstit të librave, kanë shtu dhe kanë hjek sene për këtëre, dhe andaj, ma nuk janë valide ato. Për nesë i musliman. Kurse Kurani është, si e shpallë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shkojnë për shkojnje, sa ka qenë ai gjallë, deri më sot, kur gjo s'ka ndryshu. Pse? Sepse Allahu ka garantu ruajtjen e Kuranit. Inna nahnu nazzalna dhikra, wa inna lahu lahafidhun. Na e kemi zbrit Kuranit dhe na e mbrojmë ata. Pastaj thotë të besosh pejgamberin e Zotit. 124.000 pejgamber i ka dërguar Allah. Për tyre 25 janë rusul, që i përmenë Allahu në Kuran. Dhe gjë pejgamberi ka pas detyrë me e pranu shpallin e Zotit dhe me përhap të popullit. Disa pejgamber kanë sjell ligjet të reja, disa pejgamber kanë punu me ligjet e më pashme. Edhe kështu, çdo popullit, Allah i ka dërgu pejgamber. Deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është vula pejgamber. Njeriu i parë dhe nebiu i parë është Ademi alaihi salam, pa i ka pas me familjën e vetë punë vete. Pejgamberi i parë që ka pas detyrë me publiku fillin e Zotit ka qenë kush? Nuhi alayhis salam. Au bolu rusul. Edhe pejtë Nuhi alayhis salam, deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, këtë pejgamber ka pas këtë detyrë me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përfunduar çdo do thot pejgamberia, edhe është pejgamberi i fundit la nabiyya ba'da pas ti mos ka pejgamber. Që do të thotë, nëse dikush i thotë vetë, mas pejgamber, mas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai nuk është musliman. Edhe nuk është e vërtetë, ai është gënjeshtar. Dhe pas e thotë të besojmë në ditën e fundit, kiametin, se ka me ndodhë, ahiretit, përfundon jeta e kësaj bote, fillon jeta e ahiretit, atje normalisht është ka shërimet gjata dhe gjona, është dita llogarisë, dita ringjalljes, dita llogaris, dita e shpërblimit, ose si njeri e merë atë që e ka punu, shpërblimin e asaj që ka punu. Diko është gjenet, Allah në e vëna po qenet i ketëve, diko është gjenet, Allah në arrujt, nëse nuk ka pri obligimin të tëra. Dhe e fundit, besësht në caktimin e Zotit. Se kretë që ka nëndodhë neve njët, është e caktuar nga Zotin kuptimin që Allahu e din.
nuk na detyron me ndodh, po Allahu e din. Edhe na, si ta qojmë, ashtu Allahu dhe më dhonë ka me na shpërbry, sepse na bëjmë me bulletin ton të lirë vepra tona. Po shumë, na kemi ardhë të ne në seminar, vetë me dëshirën tonë. Së ta ka detyru asë kush. Ama Allahu e din, se filoni, kanë me shku në seminar. Dhe se filoni, të kanë mi të reguhe, po s'kanë me shku. Tash, Allahu, as ati se ka detyru mës me ardhë, as ty se ka detyru më ardhë. Mirë po, me deshti më ardhë, e Allahu mës me deshti më ardhë, që ka ndo? Qa bo? Së në vjen. Ti mës me deshti me shku, e Allahu me dash me shku, që ka ndo? Vjen. A kupton? Se dëshira Allahu është më e madhe se dëshira jo. E kjo është kader. Kur Allahu e din, kur Allahu e dëshiron një gjë, kur Allahu e regjistron në regjistrin e tij një gjë dhe Allahu e krijon veprën tonë. Kjo është puna e kaderit. Nëse tha ashtu është. Dhe vazhdoj. Tha tregon për ihsanin, akhbirni anil ihsan. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam al-ihsan an ta'bud Allah ka'annaka tara wa in lam takun tara fa inna ira. Ihsan është të adhurosh Allahun sikur ta shohësh atë. Edhe pse ti nuk e sheh atë, ai të sheh ty. Don kualiteti i ibadetit tjet sikur se ti kur falësh ta paramendosh se Allahu është duke të shikuar. Edhe mashallah Allahu gjithë i shikon. Ama edhe kur i je, thot baba, për shembull, nëse ki provim, ki test, mëso, ti e merr librin. Kur je në dhomën tonë vet, pak lexon telefon. Ama kur është baba me ty, ti se prek telefonin që është librin. A kupton? Dhomë sinceriteti është më i madh. E para mund të kur të falësh ti ose kur çka do të bëni jetë, kur e din se Allahu është me ty, atë serioziteti edhe kualiteti i veprës sonë rritet. Pastaj tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregu për kiametin. I tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam as un që pyetem, as ti që pyet nuk e din kur do të kiameti. Don unë si pejgamber edhe ti si melaçe i Zotit. Nuk e din, këtë që Allahu e din. Po mirë tha, tregon për shenjat e kiametit. Atë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, atëre kur robëresha e lindë zonjën e saj. Edhe kur njëzit e zbafu dhe të zhveshur, e fukarejnë bari të deleve, garojnë në ndërtimin e godinave të larta. Që të me thonë kur robëresha e lindë zonjën e saj? Ulemat ka dhonë shalimet shumëta, dhe njërë ka dhonë, ko luftrash, një grue, një femën, robresh lufte, martohet me diken, pasur, ose fuqishëm, ose mbret, edhe me lindë vajzën e vetë. Kjo është robresh e vajzë e vete bodën princesë, bodën mbretneshë. Ose dhe një ulemat trajtimi. Dhe dhe trajtohet e trajton bia në në vetë si me konë sklave robresh. Ajo dhe më dhonë, sikur se me qenë mbretneshe, nënë e vetë kërkushë. Që normalisht është gabim, nuk është gjemi. Edhe tjetra, kur njëzit e zbafur fukara, ama bëjnë gara në saltanate. Në godinën. Në godinë është në dërtis e mave. Skiti, kur gjotë zhvillume, dhe të ndërtisat në loja. Po pse për garu për dunjo me njëri tjetër? Kjo është shenjë kja me. Që e kja me të nëmë, sile e keqe me prindrit, edhe garimi njëzve për dy njo, janë shenjat kja me të. A ka ndohë të shenja? Ka ndohë. Kur ka me ndohë kja me të, një Allah e din. Ama se njëzit janë prish, edhe kjo është e vërtit. Thët pastaj, ky person u largu, pas një kohë, i dërguar i Allah më tha, o Omer, a e din kush është që kjo që pyti, që erdh edhe pytke. I thash, Allahu dhe i dërguar i ti din, unë së në mërën vesh.
اثار محمد صلى الله عليه وسلم اي ايشت جبريلي ايردي برتيامسو فينتوي ايردي برتيامسو فينتوي شكرا مضم كيف شالي شكتو چشت كان برمن نكت بيوتي ذا برجيجي نكت انكت ينكت فيا هذا وشت وشت se pesh kushtet e islamit edhe gjashtë kushtet e imamit janë këtë feja. Pastaj kualiteti i pesh kushteve të islamit edhe gjashtëve të imamit varet për kujt kualiteti për ihsanit. Edhe aq sa kemi në ihsan të pranishëm në adhurime tonë aq kualiteti është më i madh për tyre. Dhe normalisht që njeriu që i kryen të detyra me ihsan është në pozitat nartë të Allahu Gjellar.